Pra asnjëherë s'ka dalë deputet me partitë e tyre. Mm-hmm. As me Diu, gjithë ato që të përmendëm. Idrizi në 2017 nuk ishte brenda listës PD-s, nuk doli deputet. Mm-hmm. 2013 bashkë me Silën dolën si deputet listës Fierit, edhe bën atë partinë e tyre. Në 2021 ishin 4 veta brenda listës PD-s me Lul Bashën, 2 në Tiranë, 1 në Fierin, në Vlorë. Pra, ata parti, Dasha Mirsheu, ka qenë non-stop për listat hapra. Vonë ka harë, po ka qenë non-stop për listat hapra. E vërtet. Në tjetin li, diskutoj dhe Fatmir Mediu, po nuk e firmosi, pa din, që duhet ta qonte. Kësë është për plotësuar numri, po për të reguar i vullnet si subjekt politik, nëse ekziston, fakt, që ti nuk je dakord me këtë pazar të pistë, që mëllë një tretë në listave. Që de facto, mëllë 90% nështë më shumë, të mandateve reale që mund të morë një subjekt politik. Se nëse tre subjekte politike kanë peshë elektorale të barabartë dhe myllën nga 47 nuk ka listë hapur më. Pra kjo është një hipokrizi. Dhe mashtrimi që është thënë nga deputet opozitar që ne e bëm këtë punë, i dham konsensus Ramës, tash i djegin karriket, se ishte vendimi gjykatës kushtetuese është turp. Dhe sa më shumë përpiqesh të mashtrosh dhe të jesh hipokrit në deklarata publike, aq më shumë jep efekt negativ tek ata që kanë shpresë tek opozita, që janë votuesit e arshëm të 2025-s për të rrëzuar Ramën nga pushteti. Pra ti nuk mund justifikosh interesin e pi statin për i karriket qelë për në kuvend, me ja madhore këtë ka thënë gjykata kushtetuese. Jo, nuk ka thënë asi resht, asi gërëm gjykata kushtetuese që duhet mëllë një tretët e listët. Gjykata kushtetuese ka thënë, hersi dy palaqove, Rama dhe Basha, në përmjet Bylik Bashët dhe Damian Gjiknurit, është antikushtetuese. Nuk ka thënë numri i votave për hersi. Pra 10 mishja, është antikushtetuese, për 9.999 kjuhet. Ka thënë është antikushtetuese hersë. Pa. Le e pa hersë, janë listët e hapra. Pse duhet bashkojnë i votë këta për të mëllë? Dhe aqë më shumë që negociatorë nga opozitë ishin dy njerë që kanë konflikt dërtë për drejt interesi. Erdë Bylik Bashi, që po t'ishin listët e hapra, nuk do t'ishte deputet, do ishte Igli Sara, dhe Gaz Bardhe, që po t'ishin listët e hapra, në 2021, nuk do t'ishte deputet, do ishte Kenny Gjapa. Pse duhet më mushesh me një mu si kolegë jam një subjekt politik me ty, ti ke qenë parimore, ty jo. Ty t'kap thika këti ligji. Dhe ti ke rujtur një farë monopolit qenë në të servin partije me që e shef vetën lartë si në kryeta partije, që do e mund në listë të ke mëllura. Qa vlere ka nëse ti je i grush deputetës dhe nuk rikëthen gare, nuk motivon qytetarë shqiptarë që të zgjedhe një thjerë të votojnë si në komunizëm. Unë shpresoj shumë që gjykata kushtetuese do të aprish. Letë shojmë, mbetet për të parë kjo, por për të mbetur të kështë që jemi shumë të nuk ka vetëm grupin parlamentar. Për mu këta janë shumë pak krasim me shumë demokrat tjerë, ata që kanë majtur gjallë partinë demokratike, që do mos 97-2005, dhe në këto 11 vite, këto janë këtë i vronë. Këta të vazhdojnë atë betej në drejtë në tyre, sepse shkerur kushtetu qëmëria, ushtrimit sovranitetit mandatit që ka dhënë gjyëtarë, strukturët e partijës demokratike, drejtus, politika, në tarë kryesie tjerë, duhet jenë fushatë. Duhet jenë fushatë dhe duhet me... Po pa tjetër, duhet i thënë shqiptarë, ne 5 pika të bërë. Ne nuk të dalëm administratën lokale 100.000 veta. 12.000 veta në bashkinë Tiranës. 1.100 polici, 1.200 veta ke usjelëci. Shtalje. 36.000 ka patur administrata lokale, gjithë Shqipërinë, kur kanë qenë 400 jesi administrative, 306 komuna, 320 komuna, 6 bashki. Ne nuk do të ashtu, 115.000 e kalon Berisha administratën, lokale dhe qëndrore, to e kanë qëtë 210.000. Do të shkurtoj, këto taksa të t'ingrejnë pensionet, nuk do të talëm i bujqit me 20 milion euro që t'i vjedhe Frida Krifsa, për të t'i abim bujqis 120 milion euro. 2% të bugjetit qytetit. Për t'ju rikthyer edhe njëherë zgjedhjeve të vitit 2025, sepse janë vërtet shumë të rëndësishme. Partitë e vogla opozitare... Janë të rëndësishme për shqiptarët, më shumë se sa partitë e mëdha dhe të vogla. Patjetër, por partitë e vogla opozitare kanë thënë që ne pas zgjedhjeve bëjmë koalicion me Partinë Demokratike, vetëm nëse nuk është Sali Berisha kryeministër. Kështë... Dhe mbi gjitha të doja dija edhe ambicien tuaj politike. Kjo është në kuadër të deklaratave. Kjo është në kuadër të deklaratave bombastike elektorale që nuk i ka munguar politikës shqiptare, bëhet me shumicë. Edhe nga dvegjlit që e dinë vetën të madhë, edhe nga të mëdhenjtë që në fakt janë dvegjil. Pra, këte që thash pak më parë për pritshmërinë e protestave.
që hajde të arëzojmë Merjanin, do t'jekim zuarë, Ramën, do bëjmë namin të uatë. Qeveri teknike e tjema donë. Qeveri teknike... Deklaratat më dhadeve primet vogë. Qeveri teknike në 34 vite e më bërë vetëm në pazaret avalinës. Dhe unë këshilë komtarë kam pytë, ore po thoni për qeveri teknike. A kene pazar me Ramën që ta dimë dhe? Edhe e 91-shit është bërë nga Halli, ku kryeministër u bë Ylli Bufi apo ai Wilson Ameti, dhe 6 ditë buka. Edhe 97-s me Djerin Bashkim Fina është bën tavoli. Edhe 2017-s është bën duke hanë pica në Komitet Qendror Rama me. Unë nuk di në qeveri teknike ti të bën nga protestat apo tubimet, se si quhet tamam protesta, të thirrur nga opozita. Tash i këta bëjnë deklarata të mëdha këto, të vetë që thonë, mas zgjedhjeve nuk bëjmë koalicion me, po nuk ikum Muslim Morrizi që na shan apo Salim Berisha që këta e kanë inat shumë, por që më inat do ta kem unë. Dhe po ta kem dorën, jo për këtë sajesën bolshevike penale që i thonë Berishës 10 muaj në burg. Unë duhet të dënoj Berishën 500 vjetë burg, unë po të ma japin dorën mu, po jo si që dënoj Ben Imami me Komitet të Shpëtimi 97-ën, se kapi. Po duhet të dënoj unë dhe çdo demokrat me shpirë, që i ka shërbyr për desë vetëm në opozitë, dhe jo në pushtet, vetëm se ka dorovit pushtetin e atyre që i ka qenë në opozitë, tek Bizbiq dhe palaçat këtij lloji, që sot nuk ka tek PD-ja, edhe nuk ka të solidarizuar me padrejtësinë që i bëhet Berishës duke arrestuar 10 muaj, asnjë nga anëtarët e qeverisë që ka pas 2005-2013. Po këta çka koalicionin të bëjnë me PD-n mas zgjedhjeve, kur unë i shoh që asnjë nga këta nuk merr as deputet. Ta them. Tani në mënyrë hipotetike nuk flitet në politikë, por ne po guxojmë. Unë po shoh atë realitet që edhe takoj rop për ditë, edhe shoh çka janë këta. Ambicia juaj për 2025? Unë jam tek Partia Demokratike, i rikthyer në Këshillin Kombëtar pas përjashtimit këtyre që ikën gjithë përjashtuar, pastaj edhe erdhën avash avash një nga një si qershit e shportës tek teka kap te se nga? E kërkoni karrikën e deputetit? Jo karrikën e deputetit. Unë nuk kam shijuar, unë kam qenë deputet në këtë linjë që thoni ju, 2017-2021-shit, por në 34 vite maj mend vetëm 4 vite deputet, 97-2001-shin kur jam votuar me emrin Muslim Nazif Murrizi. Unë do t'jem garë në primare, mrena strukturave nëse do t'ket primare, dhe aspiroj t'jem kandidat për deputet i Partisë Demokratike në qarkë Tiranës. A bohem, a s'bohem deputet, e din qytetarë shqiptarë. Unë nuk bëj pazar me parimet e mija dhe kam knajtësi të paguaj me qef kostën e të qenë me njëri i lirë. Unë e di që si ju vjen mirë shumë drejtuzve politikë, të PD-s, kupolës, atyre liderve imaginarë që ca me votë, ca pa votë, por asë ma njenë fare, në gjitha çfarë artikuloj, në atë që unë besoj dhe mendoj që është e drejtë dhe ky është realiteti. Nështë të mërzitet edhe Berisha nga daljet e mija dhe deklarimet e mija publike. Por kjo nuk përbën e problem për mua, ndaj s'kam qenë pjesë e pushtetit Berishës, si e ke ledi, 2005-2013. Asi në mërzitet se sa po tha që do të dënoja me 500 vjetë burg. 500 vjetë burg, jo unë. Po besoj që nuk ka demokrat që i ka shërby për desë 97-2005, kur këta si ishin gjikun ishin pelena, këta, që morën pushtet 2005-2013, që nuk do të dënon dhe Berishën, nështë unë isha më i buti. 500.000 vjetë burg, edhe për qurën e partijës ndohet lullit. Edhe për qurën e partijës ndohet lullit. Edhe për marën e Benetit, si veshka me zëjamit atje dhe sot të tavolli Rama. Edhe për shumë antarë tjerë që veri e që nuk i di kanë humë si ajo e pulës më lartë bygut. Që si ditë, shumisa e punojnë në për banka, në për institucionet propozur nga Rama. Pra vjedhe e kontributën politikë është shumë vepër e ranë penale politike, shumë e ranë. 500 vjetë burki ka pak Berisha për këtë punë. Jo për këtë talën që thotë, më shumë to ka morë Bolina, atë se Begeje, këtë të nëtë Berisha.